Filipe Kuike rikthehet në transmetimet e Radio Iliria dhe Aldrims Televizion me ide dhe materiale akoma më interesante për gjithë audiencën, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe Europë, aty ku jetojnë shqiptarët. Më datën 22 shtator në orën 10 Eastern Time dhe ora 16 në orën e Shqipërisë, në Shipe Kuike do t'jeti ftuar në një lidhje direkte me Tiranën, ambientalisti dhe njëndër studiuesit më të njohur shqiptar, Sazan Guri. A duhet të vaksinohen fëmijët për të mbrojtur nga COVID-19? A mund të quhet ndotja akustike e zanit që thirret nga minarja e një xhamie apo kambana të kishave? Përse burrat i trathojnë gratë e tyre pasi ato i kanë mbushur 45 vjeçë? Tre tema mjaft interesante për të cilat ftojmë audiencën tonë të bëhet pjesë e tyre përmes të mesazheve dhe komenteve përgjatë transmetimit live edhe në rrjetin Facebook Aldrims Televizion, si dhe në numrin e Viberit 1-248-635-0292. Mos harroni të mërkurën ora 10 Eastern Time dhe 16 ore Shqipërisë në misionin Shipe Kuike të Aldrims Media.